Othmani ibn Afani, ai që e blejti gjennetin Allahut më shumë se njëherë, krejt këta të përgëzuar me gjennetin Allahut, Omer ibn Othmani ibn Afani, i cili nuk ngopte zemra e ti ndaj të lexuarit Kur'anit, Othmani ibn Afani që e boni hatme me një reqat kejt Kur'an i Kerimin, e tha Othmani ibn Afani një fjalë, lau tahurat kolobukum ma shëbjat min kelamillah, sigur zemra të jenë të pastërta, nuk do të ngopshin as njëherë ndaj të lexuarit Kur'an i Kerimin. Pa atë thonë të avle me sudim, nëse dëshiron me ditë sa e donë Allahon, shiqo e si e ki e raportet me librin e Allahon. Një njeri e donë Allahon, atë sa ka angazhim dhe preokopim me librin e Allahon. Nga se tha për nga meri Allahon, nëse doni që Allahu t'ju doje, shiqoni shpesh herë në mushaf. Pat Othman ibn Afani në gjeti së munjën, së munjat e zemrët, zemrët janë ndodhë dhe janë përli, zemrët janë së murë dhe kanë dhekë, për këtë asije, bojnë gjimo si kletë kore lezojmë apo e ndëgjojmë fjallën Allah, dhe thënë të ome Othman ibn Afani, ma u hibbu en jeti alejhe jaumun e u lejle, illa en dhurofi kelam illa. S'kam dëshirë të më kalon një dit apo një natë, e mos ndaj kohë të veqojmë të lexoj librin Allah. Dhe tha Othmani ibn Afani, që e majti një hidbe në fund të jetës e ti, tha inë Allah, inë ma ata ku mu dënja, li të të lubu biha lë akhira. Allahu ja ka dhonë dënjojën. Allahu ju ka dhonë dënjojën. Që me ta ta lipni ta fitoni akhiret. Walem ju t'ja kumu hali të rëkënu i leja. Allahu si ja ka dhonë dënjojën që të pushoni dhe të dëfroni me ta. Po Allahu ja ka dhonë dënjojën. Që ta përfitoni me ta akhiret. Inë dënja të fnamë. Wa inna l'akhirat të tëbëka, dine se dunjaja asgjësohet s'duket kalon, akhireti ngel për gjithbon, la të bëtiran në kumul fanje, wa la të shgëlan në kum anil bakje, pra mos u preokoponi shumë, mos u dëfëroni, mos ju mashtroje, kalimtarja, mos ju preokupoje kalimtarja nga jo përhershme, dhe japni përbarësia saj që ngel para saj që shkon. Ja është të thotë Othmanim një afani, ma min amilin jamelu amelen illa kese Allahu rida e hu amelin. Ska njeri që vepron një vepër, vetëm Allahu do t'ja veshe atë vepër në ditën e gjikimit, do t'jetë petka ti, petka i me jota, do t'jetë petka e veprave ton. Vepro qëfar të duash, të ndidër e gjikimit, do të veshësh me petka të veprimi tuaj. Kështë të thotë Othmani ibn Afani, dhe thotë Othmani ibn Afani, Allahu Azza wa Jall përmison dhe ndryshon me sultan, me fuqi, qka nuk përmison me Kur'an. Ka thonë qka e ka pasë për që dhimë Othmani këtë fjalë. Othmani ibn Afani, ka doshme në bo me dije se ka njerë që nuk i banë dobi Kur'ani, nuk i ban dobi thonja Allahut bane dhe thonja Allahut mos e ban. Për këtë asëri Allahu Azza wa Jall ka bon dhe ndëshkime. Shka që dhe ndëshkime përshem, thot përshkak se disa zemrë dhe disa shpirt nuk përmisohen dhe nuk dalin rrugën e gjennetit vetëm me fuqi dhe lës. Për këtë asëri atë që e ndërishon sultani, ndoshta s'ka mundësi të ndryshon Kur'ani. Nuk do të thot pafësia Kur'anit, mirë po janë shpirtat të tilë. Pa atë do me thonë Othmani ibn Afani, ndëshkimet që Allah i ka para pa, nuk i ka para pa Allah Azza wa Jall të akmirët, pa Allah i ka para pa se në përmes tire që të përmisohet.